Lojtori 12 jena na tifoz dama. Do dalë me krye lartë për stadionin. Dim ne kosovarët jemi luftojmë. Do të fiton 2-0 në 90 minutën e parë. Jemi në hapësirën e teatrit të qytetit të Gjilanit, ku edhe po shiten biletat për lojën mes Dritës edhe Legja së Varshavës për kualifikim në grupet e Conference Ligës. Mbi 8000 bileta janë shit deri më tani për lojën që do të mbahet me fillim nga ora 20 në stadiumin Fadir Vokri. Rekujtojmë që ndeshjen e parë pa të fituar Legja Varshavës në hapësirën e vet 2-0, edhe tifozët e Dritës po presin një rikthim nga klubi i tyre i zemrës për me u kualifiku në grupet e Conference Ligës. Stadioni mushet. Rregullisht me kohë ndonë që lund Drita mushet stadioni në stop. Në stop mushet. Pa mundur është mos më mush në erë stadioni, veç të na e kena edhe shi i borë kur bjenë të na mushet stadioni. Se emë një malë është Drita. Apo pritët me konë lojtori 12, sonë të tifost? Lojtori 12 jena na tifost dhe ema, zakonisht në stop. Ska munges të unë në korë. Prishmërit tona, sidomos gjithmonë fitoria veç, triumfime. Besoj edhe shpresoj që do dalë me krye lartë për stadionin. Shumë emocione, sidomos jo veçonë për krejt grupa, krejt ata që shkojmë atje, veç i shalat do zoti fitojmë edhe e kthejmë rezultatin, edhe dalëm krye lartë për stadionit. Është hera e dytë që e përcjelli Dritën, hera parë ishte që kam përcjell me kalujt para dy jave, kurse mora vesh që lumë prapë sot, dhe shpreja dëshirë me përcjell prapë. Të shëroj shumë suksese, të jetë një ekipi Kosovës me ekipin evropiane. A pra të fitore të sonë dhe të Dritës mase edhe je i Prishtinës po do me mbështet një klub Xhilanit? Me të vërtet e mora vesh që ka hup 2-0 në vendin e atyne, po shpresojmë që do t'ja dalim. Si që dim ne Kosovarët jemi luftojmë, i kemi gjitha dëshirat për me mëri. Po, sot e pres një fitore të FC Dritës, Krenarijës Kosovës, jo vetëm Gjilanit, ku do të fiton 2-0 në 90 minutën e parë, dhe në vazhdime në uditën e penaltieve do të fiton Drita. Cëtë janë përshmërit të tua pas kualifikimit, pas e që veç po e parashikon kualifikimin e Dritës? Po, përse që Drita ka me jetë shumë më lartë, duke pas rikëthimin e intelektualeve në tribuna, e që është një defekt i madhë që nëse kemi stadionin e qytetin e Gjilanit, ku do të mbelshin i gjithë qyteti, ka pak vështërsi me shku edhe në Prishtinë, është kosto ekonomike e qytetarëve, dhe që adhe si ka mundësit për me shku me pa, se është jo vetëm kosto e breta, po është kosto edhe uthimit, por i bëj thirje publike dhe qeveris lokale, qeveris nivellet qëndrorë që të përna ma shumë për qytetin e Gjilanit, sepse i ka dy klube që luajnë gara të Evropës. E shpresoj që stadioni të fillon sa më shpejt me ndërtuar në Gjilan. Ky ka qenë edhe premtimi i kryetarit të komunës që ta ndërton sa më shpejt. Kjo është thirrje jam personale, edhe si tifoz i Dritës, edhe si qytetari i komunës Gjilanit.